jeta magjepsëse. Pjesa e dytë. Paige nxitoi tek mbreti, i cili ishte në humor të mirë. Madhërinja juaj, është shumë urgjente. Mos jam vjedhur bijuterit e kurorës? Çfarë? Jo. Mos po afrohet në një armik? Jo, është... Mos mungon gjë princesha ime? Jo, por... Atër, le të flasim pas mëngjesit. Ti jemi uritur pas një gjumi të mirë. E kam stomakun bosh! Lartësia juaj, bëhet fjallë për princeshën Gandida. Çfarë? Mos është lënduar? Jo, ajo është mirë. Thjesht... Mos po qanë gjë? As pak, është duke busqeshur. E po... Kjo është gjë e mirë. Jo, ajo ka gjetur dashurinë. Mbreti u befasua shumë për këtë. Sa gjë e bukur. Nga cila mbretëri është ai? Ai nuk është një princ. Është inxhinieri i ascensorit. Kur e dëgjoi këtë, mbreti Arnold u tërbua. Çfarë? Princesha ime me atë inxhinierin e thjeshtë? Paige u drodh kur pa tërbimin e mbretit, por ndërkohë edhe u gëzua për këtë. Ai i shpjegoi gjithçka mbretit, duke përfshirë edhe jetën magjepsëse të Florizelit. Ai nuk do të martohet me vajzën time. Roje! Pylleni ato inxhinierin pas hekurave. Gjithë kjo po shkon më mirë nga sa mendoja. Florizel u arrestua dhe u mbyll në qelitë e burgut. Dhe princesha Candida, e po, mbreti nuk ja bëri të lehtë asasaj. Baba, çfarë të keqje ka një inxhinier? Një inxhinier nuk mund të drejtoj mbretërinë time. Si do ta fitoj një betejë? Me qelës? Me disa vida? Një vizitë e ti dhe ndryshoj e gjithë tradita jonë? Baba, a i mund të mësoj, dhe a i është ka që sjellshëm dhe gazmor dhe... Gazmor? Pra ti do një inxhinier që është një klon? Candida, ti duhet të zgjedhësh një princ. Candida ju lut babai të saj, por mbreti ishte i vendosur për vendimin e ti. Unë do të ndëshkoj për këtë, më treko, ku e ke fshehur? Candida pa e hutuar dhe është shqetësuar. Qëfar do të thuash? Ku është? Qëfar? Mos gudzo, Candida! Jeta ma gjepsës e ati kloni! Më thuaj, ku është? A i quhet Florizel dhe unë nuk e kam. Oh, pra tani po gënjem baban tën të dashur, a? Baba imi dashur ka burgosur një njeri të pafajshëm. I pafajshëm? Shumë mirë! Përderi sa nuk e dërson jetën e ti ma gjepsëse, Florizeli jo do të qëndroj në burg dhe ti do të qëndrosh në dhomën tënde! Babi, jo, të lutem! Candida e goditi fort derën, por ishte e pamundur. Kujdesu për të dhe kërko për jetën ma gjepsëse, por mos ta kuptoj që po e kërkoni. Zbuloni se ku është fshehur dhe ma sjellni këtu, me njëherë! Si urdhëron, madhëria juaj? Jo, mjaft qava, duhet të mendohem. Candida shkoi tek dollapi i saj dhe nxori një kuti. Ku ndodhej jeta magjepsëse e Florizelit. Duhet ta fsheh siç duhet. Do ta ruaj në sëndukun tim. Candida e vendosi kutin në sëndukun e saj, por nuk e pa shërbyesen që po e përgjonta. E gjeta. Gjatë gjithë ditës, shërbyesi arrinte afër sëndukut, madje u përpoqej të ta hapte atë, por Candida e kapi. Ajo duhet të zbatoj urdhrat e babait tim. Në rregull. Kur shërbëtoria nuk ishte aty, Candida e zëvendësoi jetën magjepsëse me një mërmer të kuq dhe mbylli sëndukun. Gjatë natës, ndërsa Candida po flinte, shërbëtoria hapi sëndukun dhe vodhi kutin. Të nesërmen, Florizel ishte në një varg, i lidhur. Ndërsa mbreti qëndronte i gëzuar, duke mbajtur mëmerin e kuq në dorë.
Tani do të shojmë se sa ja është për je. A, prisni, nuk do të bëjmë. Jo! Florizeli filloi të përpëlitej dhe të shkelmonte. Por, me njëherë, litarët që e mbanin të lidhur, u shëndërruan në mjetë të shpëtimi. Oh, unë shpëtova! Lartësia juaj, aji është gjallë. Shfarë? Por unë e shkatrova jetën ma gjepësëse. Herën tjetër, Candida fsheu një tjetër mermer xhami në vazon e saj. Ajo e dinte se shërbëtorja po e vëzhgonte dhe foli me zë të lartë. Unë do ta fsheh këtu. Askush nuk mund ta gjej. Atë natë përsëri, shërbëtorja mori mermerin dhe ja dha mbretit. Të nesërmen, Florizeli e gjeti veten tek kafazi i luanëve. Lartës dia juaj. Unë mendoj se nuk jam një ushqim i mirë për luanët. Një marrësi. Unë mendoj se do ishte perfekt! Ha! Lëshoni luanët! Portat e hekur të u hapën, dhe luanët e uritur u sulën drejt Florizelit që dridej nga frika. Kotele e mirë! Kotele të mira! Oho, mos! Jo! Florizeli pa i habitur. Ai nuk ishte dëmtuar. Luanët e egër ishin zhdukur dhe në vend të tyre ishte një tufë me lepuj të vegjel. Mbreti dhe ushtarët nuk po e besonin dot. Jo! Jo përsëri! Meqense mbreti refuzoi të fliste me Candidën, kjo vazhdoi për një kohë të gjatë. Candida përpiqej të fshihte jetën e magjepsur dhe mbreti vazhdonte të ndëshkonte Florizelin. Jo! Dhe vazhdonte. Shkatrojini atë! Deri tani, këto ngjarje kishin ngjallur kureshtjen e të gjithëve në pallat. Dashuria e vërtet po e mbron atë. Por ku ishin prindërit e Florizelit? A nuk kishin frikë për djalin e tyre? E po? Si që shihni, Rexi dhe Matilda kishin marrë një pushim nga puna dhe po shionin pushimet e tyre. Djeli rëra dhe talët. Kjo është shumë relaksuese. Por zemër, po ndihem pak e shqetësuar për diçka. Pikërisht kjo është arsyeja pse sugjerova që ti injorojmë lajmet për ca kohë. Por akoma, të dy kishin qëndruar larg çdo lloj informacioni për të kaluar një kohë relaksuese. Ata absolutisht nuk e kishin iden se në çfarë situate fatkeqe ndodhej djali i tyre. Mendoj se kjo ka kuptim. Oh, shikoje pak të gazetën. Zemër, unë të thashtë që... Jo, është Flori. Florizeli është këtu? Jo, jo, për atë është lajmi. Sa çudi. Oh, zoti madh, Rex. Çfarë? Çfarë? Matilda lexoi me zë të lartë se si Florizeli po ndëshkoi vazhdimisht nën mëshirën e mbretit Arnold. Ata u tmerruan teksa lexuan të gjithë artikullin. Nuk ja kanë dalë akoma. Le të nxitojmë. Shpresoj ta ketë ruajtur jetën magjepsëse. Të dy u nisën me nxitim për në mbretëri. Ata arritën në pallat. Dhe pa njerëzit që nxitonin drejt arenës së mbretërore, ku ishte mbledhur një turmë e madhe. Si ta kalojmë këtë gjë tani? Ne duhet. Oh, shiko, ja ku është Flori. Shiko, është Arni. Le të kalojmë në anën tjetër. Florizeli ishte lidhur dhe i rrethuar me topa, gjyle lulesh dhe flutura. Mbreti padyshim ishte përpjekur ta ndëshkonte atë përsëri, por kishte dështuar. Candidën e kishin nxjerr nga dhoma e saj dhe tani ajo qëndronte aty plot guxim. Kam provuar gjithçka. Topa, me magët e helmuara. Çfarë të bëj më shumë? Duhet ta lini të shkoj. Candida, ma ke sosur durimin. Unë të urdhëroj të dorëzosh jetën ma gjepsëse. A
do të më premtosh se nuk do ta lëndosh nëse e bëj? Jo. Shumë mirë. Po mërzitem nga kjo loja e fshehtë e kërkimit. Kështu që më duhet t'ju them që jeta magjepsëse e Floriselit është brenda meja. Ajo fshihet brenda zemrës time. Çfarë? Ashtu është. Ajo doli dhe foli me guxim para turmës që u lërinte. Nëse doni që të ndëshkohet Florizeli, duhet të kaloni përmes meje në fillim. Turma u hutua dhe u largua e tronditur nga kjo deklarant. Mbreti Arnold po dridhej nga inati. Ti kokfort e vogël! Kokfortsin e kam marrë nga ti. Në atë moment, Rexi dhe Matilda arritën tek mbreti. Mbreti Arnold, ju lutem lirojeni Florizelin. Po, ju lutem. Çfarë? Po ti kush je? Si guxon ti thuash mbretit se çfarë duhet të bëj? Oh, Arni, zgjohu tani, jam unë. Kush? Oh, mos, nuk mund të jetë. Reynold dhe Madeline? Po, pra po, por i kemi ndryshuar emra tanë, kështu që mos i përdorni ato. Rexi dhe Matilda u shpjeguan gjithçka me zë të lartë. Mbreti Arnold dhe Candida dëgjuan historinë të habitur, por Florizel ishte më i mahnitur nga të gjithë. Unë mendova se ju të dy ishte të shtukur. Jeta e një mbreti nuk ishte për mua. Unë i përkisja një vendi tjetër. Më pëlqen të shpik, kështu që hoqa dorë nga kurora për pasionin tim. Dhe ja ku jemi. Florizeli nuk e dinte për prejardhjen e tij. Mbreti Arnold, Florizeli është me gjak mbretëror, kështu që ju lutem, lëreni të lirë. Sigurisht, sigurisht! Unë nuk doja që vajza të martohe me një inxhinier të zakonshëm! Besoj është të kuptueshme, apo jo? Po tani e kuptove se pse nuk më pëlqenaj? Florizel u soll nga roje dhe u lirua, prindërit e përqafuan fort. Oh, Flori, duhet tua kishim thënë më herët që asgjë nga këto të mos ndonte. A vjen vërtet keq, Birë. Arni! Oh, edhe mua më vje keq, një gabimi sinqert me të vërtet. A jam unë? Ashtë e vërtet që unë jam një princ? Ashtu je, Birë. E di që duhet jesh i zemruar, por... Oh, jo, unë nuk jam as pak i zemruar, thjesht i befasuar. Më ke dhënë një jetë kaq të mirë gjatë gjithë këtyre viteve dhe kaq shumë dashuri. Princ apo jo, do t'ju dua gjithmonë të dyve. Oh, Flori! Por, vetëm për t'i bërë gjërat të qarta, ti je një princ apo jo? Po, Arni, ai është një princ. Në rregull, vetëm për ta konfirmuar. Sytë Florizelit papritmas shkuan te Candida, e cila i uli poshtë nga turpi. Ti je personi më i guximshëm që kam takuar ndonjëherë. Ti e ruajte jetën time fjalë për fjalë në zemrën tënde. E po, zemra ime ka qenë gjithmonë e jotja. Kështu që në këtë pikë është e njëjta gjë. Dhe kështu Florizel u lejua të takonte princeshën derisa vendosën që të martoheshin. Dhe kur erdhi ajo ditë, të gjithë festuan, kërcyen dhe u argëtuan. Reyna, do me thënë, Rex, duhet të takojemi her pas here bashk. Oh, jo, më mirë jo, në fund fundit unë jam një burë shumë i zënë. Kjo është barzi, djali juaj duhet të jetoj në palat, pse nuk vini të jetoni edhe ju atje? Dua të them... Matilda, dim! E di çfarë? Është një regull që duhet të ndryshojmë pa tjetër. Unë e di se kush, sincerisht. Një person duhet të jetë i lirë të dojë dhe të martohet me këtë dojë. Wow, ma lexove mendjen, a? Kjo është gruaja me të cilën do të martohem. Thjesht nuk duhet i vlerësosh njerëzit me titujt e tyre. Një person është gjithmonë më shumë se sa duket. Nëse zgjedh t'i shikosh pak më nga afër, do të jeni dëshmitar të mrekullive të fshehura që ata mbajnë.